Edhe bashkësia ndërkombëtare, po dhe Serbia që menu dy herë. Sa ta punë thu me mujtë me klanu, kani Albin me si unë krejdanë. Tash kjo është hipotetike, unë di që s'mundë, po thamë, ku është me posë kani Albin se cili venë. Tash nëse ko njëz që ndjekin rrugën Albin Kurtit, kjo është mësemi se ordën, asë që dhe në tjena kemi edhe kandidat në mazdin e veriut, edhe po besoj që kjo është në të mirën e shqiptorve. A menane që do më të zoti Kurtin përshiren e ndërhyrën e drejt për drejt në danë e të rajonit të shqiptarë, do më të aja politikës, kemi pas edhe këtu nga shosnija civile, nga njerë si kërojnë opinion e kanë akuzu zotin Kurti që për përzijet, edhe pse zotin Tarabari pra më tonin emision të regoj që është normali, më përzijet në kalumen qeverit edhe njerës dhe... Unë mëna që shteti shqiptarë... U thonë që ju thasë që është lider rajonal zotin Kurti, a e penalizon një lider rajonal? Jo, jo, se penalizon. Me shku më marë me një subjekt atje? Na përzijemi të edhe edhe në Lugin. Kosova ndonë miliona euro budget për shqiptarë të Luginës. Ta shmë shumë thonë pëse përpërzinja dhe atje direkt. Jo, ja, ndi ma është tjetër mua bet, ndi ma. Po jo, në përzinjemi, po për me mujtë, me indimu shqiptarët edhe me qenë një vit të regullë. Ta shtë, a e penalizohen në Zotin Kurti? Jo, pra po thamë, se kush do që e njek një model se Zotin Kurti në Kosovë, në mëna që veqja shehojtën, edhe është në rrugë të mborë. Kështu që nuk bëse që e penalizohen, me që thatë, mëna që shqiptarët, sidomos kërë të vjenë në raport për interesat e shqiptarët, dhe nuk konë bashkë, kjo fatë kësësh nuk po ndohë, dhe që shë përmena onë me shtetin shqiptarë. është komplete papranushme, qysh kryeministri Shqipëris e lun neutralin në raport me Kosovën dhe Serbinë. Duke morë parasysh historinë tonë që jemi njëti popull, shto këtu faktin që Shqiptarë të Kosovës kanë luftu dhe për Shqipërinë e pavarën, që sot ata egzojnë. E sot ata i taban me Serbinë, më ta lun neutralin, që ju duhet më morë vesh me zveti, morë parasysh një non e kini njëri që ka kryu gjenocid, ka dhënë mbi 20.000 vojza e gro, e ka shkatru 300.000 shpi, e ka vërë mbi 12.000 civil, e non tjetër e kini rob lufte që është kryeministri Kosovës. Edhe e vazhdojnë me lujtë neutralin. Kjo është e papranueshme, po kjo është për shkak politikave të gabueshme që po i bojnë shqiptarët më nej në rajon. Dimal, po këthejmë të raporti sot i Fridim Hausit. Keni raport që mas pakti, këshumë pas shef për veti, me pa. Nuk e përmena në pjesën e parë të satirës, për shkak që mora dhe me qështën e pasurist, deklarimin e pasurist. Fridim Haus, sot e shpallim edhe raportin, që Kosova është pjesisht shtetë lirë, si shtetë në tranzicion, e regjim hibrid, gjithashtu e përmeni rastin në shkarkimit në Gjip Krasnicit, arrestimit në Gjip Krasnicit me rezervat shëndore, s'ka dalë me rezervat, shkarkimin e hatusit speciali cili e ka hetu Martin Berishajn, pro këtë raport nuk e kam bo as opozita, as mediat, në gazetart, as kërkush. Cëllat jenë kunder argumentit e juja për raportin e Fridim Hausit? Që raportin e progresit,